Nisi rastësish, kur unë përgatisja produkte për nevojat e mia, shoqet e mia pastaj u bën kurioze dhe kërkuan t'i provonin këto produkte. Ato I ndanë për shtypjet e tyre me shoqet e tyre dhe kuptova që krejt spontanisht kisha krijuar një klientel. Gama e produkteve tona është shtuar, por qëllimi ynë mbetet gjithmonë I njëjti. T'i bëjmë njerëzit të ndjehen mirë dhe ta duan veten natyrshëm duke përdorur produktet tona organike Bees & Trees. Shop bees & trees.com. Love yourself organically.